E shefi i falja jo, pesë gjuna. Ka mundësit mos më rrëshkarin si shumë. Në aty, bëqi. Tigre në treqet e. E, kam në njëri atë ore, se u meka i. Ju në zi muza. Si shara pira. Me o qabe, do qaburë. Si shara moti. Ajë tute, ajë. Përja është të shpejt. Prap kuq t'i e kartë. Për fundi mirë nuk bësh më atë vë. Hadi këtë. Merë për s'ka ka çak. Lere vëllo, ç'a punë kemi ta, s'e shme një. Se, nuk është me ne qytë. Ti se shikon xhaketën që ka bluaj. Tani e posh. Xhaketi qesh për kart, se ke bërë kuq. Bier. Ky është kar komplet e burr. Ne, ne ka pasur ato. Ne ka.